bëhet një vit kur dy pacientët e parë të identifikuar me COVID-19 të diagnostikuar nga Instituti Shëndetit Publik, nga Laboratori Virologjisë, ushtruan në shërbimin infektiv, ku pikërisht spitali infektiv u kthye në një spital COVID për të trajtuar pacientët me këtë virus. Nëse do të bënim sot një bilanc, bilanci sigurisht është mira jetë të shpëtuara, po për fat keq kemi 1950 jetë të humbura, që janë një humbje e madhe për gjithë ne, një humbje e pakthyeshme. Ndaj, ajo çfarë dua të them është që lufta nuk ka përfunduar. Patjetër që bilancet do ketë një kohë për bilancet finale, por ajo çfarë unë dua të nxjerr në pah është kurajoja juaj, është shpirti juaj sakrificës, është puna juaj e palodhur, që edhe në ato momente që e panjohura ishte aq e madhe, ju nuk u friksuat, nuk u tutët, nuk u stepët asnjëherë për të vijuar misionin tuaj në shërbim të gjithë njerëzve. Dhe unë për këtë gjë ju falenderoj, ju përulem me respekt dhe mirënjohje për gjithë punën dhe sakrificën tuaj. Por tani që drita është më e dukshme në fund tunelit, nëpërmjet fillimit të vaksinimit, unë jam e kënaqur që brenda kësaj jave përfundojmë ekipet tona mjekësore, infermierore, pra për vaksinimin e tyre. Dhe ky është një hap drejt fitores ndaj virusit, por nuk është mjaftueshëm sepse në fakt e gjithë popullata, sidomos ata të cilët janë grupet prioritare, duhet vijojnë vaksinimin, ashtu sikurse ne jemi duke bërë. Më shumë se 20.000 vaksinime janë kryer deri tani. Presim të hënën të vinë dozat e tjera, pra të kontratës së Pfizerit për të vijuar vaksinimet deri vaksinimet e të gjithë personelit dhe të moshuarve që tashmë i kemi kryer. Presim nga Covaxi të vinë pra dozat e vaksinës AstraZeneca dhe do të njoftohemi besoj në një moment të shpejt për datën e mbritjes së 14.400 vaksinave nga instrumenti Covax dhe vijojmë të jemi të fokusuar për të rritur sasinë e vaksinave në përmjet kontratave tjera që jemi duke negociuar dhe duke punuar. Ishte padyshim një sfidë momenti i parë kur së bashku me profesor Gjatën bëm një thirrje të gjithë profesionistëve të shëndetit për të aplikuar dhe për të bërë pjesë dhe për të dhënë kontributin e tyre në strukturat tona të kujdesit shëndetësor dhe jam krenare sot që më shumë se 400 mjek dhe infermier janë pjesë e strukturave tona dhe ofrojnë shërbim duke lehtësuar stafet tona aktuale. Arritëm dhe po vijojmë dhe do të vijojmë të mbështesim të gjithë mjekët dhe infermierët në vijën e parë të frontit kundër Covidit, të mbështeten financiarisht nëpërmjet bonusit special, 1000 euro për mjekët dhe infermierët dhe 500 euro për sanitarët dhe punojësit e shërbimeve mbështetëse. Kemi ende shumë për të bërë, por fakti që sot kemi më shumë kapacitete të shtuara në terapitë intensive, më shumë kapacitete respiratore. Kemi rreth 507 respirator, pajisje të tjera jetëshpëtuese, ventilator, invaziv, jo invaziv, pra kemi një flotë aparaturave, e cila krijon komoditetin për gjitha për ju, për të mundësuar dhe për të ofruar shërbim dhe kujdes shëndetësor cilësor, është një hap më shumë drejt, sigurisht, fitores apo e përsis ndaj virusit, sepse pa dyshim fitoria kërkon akoma më shumë punë, akoma më shumë sakrificë, dhe mbi gjitha kërkon bashkëpunimin e qytetarëve. Jam krenare që jam pjesë e një ekipi i cili ka treguar forcë, përkushtim, sakrificë dhe mbi gjitha profesionalizëm të lartë. Kështu që më e mira është përpara nesh. Drita në fund tunelit shihet tashmë më qartë, por lufta do të vijojë. Dy heroinave të kësaj kohe të jashtëzakonshme, dy grave të forta, dy grave pasionante, dy grave profesioniste, dy vullnetareve të vijës parë që janë edhe dy
identitete të dy betejave tona më të vështira. Pas dy goditjeve të rënda, të cilat i kemi përballuar dhe do të vazhdojmë të përballojmë deri në fund me sukses. Rindërtimin dhe luftën me armikun e padukshëm. Dy përfaqësuese të denja që janë në këtë skuadër, janë në krye të kësaj skuadre, mishërimi dy kategorive më të prekura nga furtunat e kohës. Pensionistët dhe bluzat e bardha. Me shumë mirënjohje për të dyja, dua që të gjithë ta shohin dhe të gjithë ta ndjejnë arsyen e fortë pse këto dy mikesha të shqiptarëve janë këtu me ne sot dhe do të jenë me ne në rrugtimin që vazhdon. Deputetja e të gjitha gjysheve dhe gjyshërve, por dhe e të gjithë nipave dhe mbesave që nuk votojnë dot, e cila sjell në këtë skuadër dhe në këtë përpjekje një përmastre. Për herë të parë, në historinë e kuvendit Shqipërisë, pensionistët do të përfaqësohen nga një prej tyre, nga një ndër më të mirat prej tyre. Dhe po ashtu, për herë të parë, në kuvendin e Shqipërisë, do të ulet një stërgjyshe, e cila me pa dyshim nuk është aty, nuk është këtu, nuk do të jetë në këtë rrugë vetëm për këto cilësi, por edhe për një cilësi tjetër. Një cilësi që është cilësia që i bashkon të gjithë njerëzit në këtë skuadër. Cilësia e një njeriu që ka jetuar me profesionin e vet dhe që ka shkëlqyer në profesionin e vet. Ndërkohë që këtu ka shumë të tjera që e duan profesionin e tyre, që vinë nga profesione ndryshme dhe për të gjithë ata, për të gjithë ne, përfshirë dhe mua, Lurita Bozdo është një frymëzim. Pikërisht sepse sot, kur në certifikatën e saj figuron një mosh që uroj dhe shpresoj të arrin të gjithë, ajo dëshmon ka një anë se mosha e vërtet është mosha e shpirtit, është mosha e mëndjes, cilat Lurita i ka të mbushura me rini dhe nga ana tjetër se pasioni, energjia, dashuria për njerëzit, dashuria për atë dheu nuk kanë kufi pensionin, nuk kanë kufi moshën. Nga ana tjetër, Najada është deputetja e heronjëve tanë, e heronjëve shqiptarë, në vijën e zjarit të kësaj lufte të pamëshirshme që ka përfshirë mbarë botën. Është në të njëjtën kohë përfaqësuesja e tyre, por edhe përfaqësuesja e dej e një përpjekje tërësore ku humbën jetën disa kolegë dhe kolege të saj. Në Shqipëri dhe jo me fjalën emigracion të ardhmen. Paharruar kurse si paharruar se duhet të fitojmë deri në fund luftën me armikun e padukshëm dhe t'ia kthejmë përfundimisht shqiptarëve buzëqeshjen pasti makthi që prej një viti ka marrë përdit jetë nga jetët tona. Dhe po ashtu duhet ta zhdukim deri në fund çdo gjurmë të plagëve të tërmetit të mbarshëm dhe të kthejmë në shtëpi të reja më të bukura, më të forta, të gjitha familjet e dëmtuara, një për një, deri në fund. Kush mund i bëj të gjitha këto? Dhe kush mund t'i fitoj betejat që i duhen Shqipërisë, nëse jo ne? Kush mund t'a çojë këtë vend më tutje përpara përveç nesh? Kush? Cili, cila,
shqiptarë dhe shqiptare, që nuk i ka lënë mendjen, që nuk i ka lënë sytë, që nuk i ka lënë veshët peng me fajde tek Monika, apo Pagajle tek Saliu dhe Iliri, mund mos e shoh dallimin e madh. Si dita me natën, mes nesh dhe atyre, që sot kanë nxjerrë përpara një dhëndër, lulin, dhe janë nisur për dasëm, me kalastrena dhe gondukës, me faqorën e dashqejt, me kapsolat dhe Fatmir Mediut, me kecat e Tymidrizit, me vetullat Evangjel Dules, me kasetat e Salianit, preshët e Tritanit, peshqirin e Gjelalit, simitën e Gjaferit Dursit, fuqit e Rakisë, Leskos Vlorës dhe gërnetën e Mesilës. Kur? Kur në historinë e saj? Qysh nga viti 1912, Shqipëria nuk e ka parë këtë tabor krushqit, që kam frikë, kam shumë frikë, po e themi mes nesh, kam vërtet frikë, që deri në 25 prill, do të qoj nga vari vetë të përndjerin Qeqo Musaraj, që është me drejtën e Zotit, të qojnë nga vari dhe të ahedhë lurin gjyqë për drejtën e autorit, sepse i ka kopjuar vargjë dhe ditë famshme, pa kur t'i shohësh, derven, derven. Në skuadrën tonë, qysh prefitores vitit 2017, dhe me gjithse s'janë më në formacion, janë pjesë e jona, dhe do t'jenë me ne, deri në minutën e fundit, të kësaj ndeshje, dhe pa tjetër, edhe pas 25 prillit, për të vijuar punën e përbashkët dhe për t'i fituar të gjitha betejat tona për Shqipërinë. Të dashurit e mi, motrat dhe vëllezrit e kësaj familje të madhe politike, e cila gjithmonë më shumë është përpjekur dhe do vazhdoj dhe duhet vazhdoj të përpiqet për të qenë jo thjesht një familje politike, por një familje mendjesh dhe zemrash të bashkuara për një qëllim të madh dhe të vendosura për të shkuar drejt atij qëllimi të madh. Dëshiroj t'ju them në këtë minutë të parë të kësaj finale e drejt përfundimit, në këtë minutë të parë të ndeshjes, që ju lutem, harrojini sondazhet, harrojini avantazhet, harrojini sa shumë kemi bërë në këto dy mandate, dhe harrojini dhe sa shumë kemi punuar në terrenin organizativ për që ngati në 25 prill. Harrojini gjitha, sepse ndeshja jonë fitohet kur hynë të gjitha votat në kuti. Dhe deri në atë moment jemi barazim, 0-0. Prandaj të fokusohemi tek detyra jonë, të fokusohemi tek detyra që ka secili si individ dhe tek detyra që kemi gjithë bashkë si skuadrë. Tek programi i punës sonë, qytet në qytet, fshat në fshat, der në der, dhe rrjetë social më rrjetë social, media më media, në çdo dritare të mundshme komunikimi nga afër dhe nga larkë me njerëzit. Kijeni mirë parasysh, ju lutem është shumë, shumë e rëndësishme, kijeni mirë parasysh që problemi ynë më i madhë në këtë ndeshje janë kundështarët e që organizuar, të qëroditur, qatrafiluar, të cilët dejmë tani, e ka pare gjithë Shqipëria, ne e kemi parë edhe më nga afër, tash 4 vjetë, kanë bërë gjithë shka për ta humbur ndeshjen. Programe pa lidhje, leadership pa karakter, dhe një ekipi mos ozotshëm. Qështet më të rëndësishme, në një plan imediat të përdiqim është përballimi i pandemisë, pasi çështja e shëndetit dhe jetës fetarëve është çështja më kryesore dhe më e rëndësishme. Dhe në një plan edhe afatshkurtë, por edhe shumë afatgjatë, është
mbarvajtja e zgjedhjeve të 25 prillit, që nuk janë vetëm një kryekusht për çeljen e negociatave midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, por sikurse kam thënë më parë, janë një domosdoshmëri për të rivendosur plotësisht në funksion sistemin demokratik dhe kushtetues në vend, për të rikthyer shtetin e së drejtës dhe për të garantuar realizimin praktik dhe të përditshëm të lirive dhe drejtave të qytetarëve tanë si pas kushtetutës Republikës Shqipërisë. Dhe në këtë drejtim, pa dyshim që mbeten shumë sfida për para. Është e rëndësishme që ashtu të vlerësojmë rëndësin e pjesëmarrjes së gjithë qytetarëve shqiptarë në 25 prill, pasi gjithë Europa pret me shumë vëmendje mbarvajtjen e këtyre zgjedhjeve për të marrë vendimin e arshëm për çeljen e mundshme të negociatave. E dim që zgjedhjet sipas standardeve dosjeve të Shijakut dhe të Dibrës kanë mbajtur peng integrimin evropian të vendit deri tani, gjithashtu dhe mos ndëshkimi dhe mos hetimi i krimeve elektorale të ndodhura dhe të denoncuara në mënyrë të shpejtë dhe në mënyrë proaktive dhe të plot, por ndërkohë jam plotësisht i bindur se të gjithë kanë kuptuar rëndësinë që ka përgjegjësimi i çdo qytetari, se vota e tij është fuqia e tij e vërtet në demokraci, dhe këtë fuqi duhet ta respektoj dhe këtë fuqi duhet ta tregoj, dhe jam i bindur të ta tregojnë të gjithë në 25 prill. Me atë dua t'ju lëmë shumë kohë juve për të bërë ato pyetjet që keni më merak. Kështu që fjalën keni ju. Zotë President, Vladimir Muçe, News Arbar Radikal, njëkohësisht sekretari i Nëzëtarit të qartë të tjerë. Rrënë para se të bëj pyetjen, të shpreh një...